Në Shkodër u zhvillua konkursi rajonal në ESE. Shefi kurrikulës në Drejtorinë Rajonale të Arsimit Kadri Ymeri tha se konkurset do të vijojnë në disa qytete për të sjellë më pas edhe fituesit të cilët do të marrin pjesë në nivel kombëtar. Në vazhdim të gjithë aktiviteteve që janë zhvilluar gjatë këtij muaji në të gjithë institucionet shkollore dhe në zëvat e drapit lezhë, ashtu si në gjithë Shqipërinë, jemi sot në finalen e parë, organizuar në rang drapi me konkursin e ESE-s. Në gjithë hapësirën ku përfshin drapi, pra në gjithë rajonin e Veriut, ne do organizojmë aktivitete të njëpasnjëshme dhe kjo që ne sot zhvillojmë në Shkodër do pasohet nesër nga konkursi i historisë që do zhvillohet në Kukës, pastaj do jemi përsëri në Shkodër me konkursin e koreve dhe gjithashtu në Lezhë, në Rrëshend me aktivitete të disiplinave sportive. Shkodra është një thesar ku talentet në fusha të ndryshme janë të padiskutueshëm, thot Kadria. Dallimi bëhet duke krahasuar edhe me qytetet e tjera, por pretendimet janë që i gjithë rajoni Veriut të jetë pjesa më cilësore e arsimit në vend. Ne pretendojmë që talente dhe nxënës cilësore kemi në gjithë rajonin, sigurisht Shkodra është një ndër thesaret e këtyre talenteve, por ne pretendojmë që e gjithë rajoni Veriut do jetë pjesa më cilësore e gjithë arsimit në Shqipëri. Konkurset rajonale e më pas ato kombëtare janë ideuar nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve dhe po zhvillohen në kuadër të javës së pavarësisë. Shkodra synon që përmes evidentimit të talenteve të fitojë edhe çmime kombëtare.